Përse u përmbyt Vlora nga dora e njeriut apo nga kushtet atmosferike, ndryshimet klimatike të viteve të fundit, investimet cilat në vendin ton fakt duhet jenë të mëdha, pasi alarmet për ndryshimin e klimës janë dhënë prej kohësh edhe nga instancat ndërkombëtare. Do të diskutojmë në këto çaste me inxhinierin e njohur Kujtim Bushi, prej 40 vitesh pranë drejtorisë rajonale të ujitjes dhe kullimit në Fier. Zoti Bushi, përshëndetje. Zoti Bushi, pyetja e parë që gjithkush e bën, përse u përmbyt Vlora? Kemi parë përmbytje në Shkodër dhe në Lezhë për shkak që të arsyeve që shpesh i dim, sidomos në zonën e Shkodrës prej vitesh, por në Vlorë kishte vite që nuk bënde vaki apo të përmbytet një qytet i tërë. Duhet të bëjmë dije njërë, duhet të dini se si funksionon skema e hidrovorëve. Hidrovorët janë stacione popimi, që pullojnë ujrat e rrjeshjeve të shiut dhe ujrat e ndotra të mbedjeve urbane. Pra, hidrovorët kullojnë ato toka që janë depresive, pa që janë në nivelin e detit. Pashti, si funksionon skema? Pra, për kullimin e tokave, ndërtohet stacioni, ndërtohet dhe sistemi i kullimit, pra kolektori kryesor bashkë me kanalet e para, kanalet e dyta dhe kanalet e treta. Kanalet e para janë në funksion të UKP-rit, kanalet e dyta janë në administrimin e bashkisë, pra dhe të dërisë e ujtja si e ka bashkia në qytetin e Vlorës, dhe kanalet e treta janë kanalet që kanë fermeret. Pra, duke patur një harmonizim ndërmjet kanaleve dhe gjenjes teknike të hidrovorëve, besoj që do të ketë përballim të rreshjeve. Por do të kemi një gjë parasysh. Që hidrovorët janë ndërtuar me një hidromodul 5.7 litra në sekond për hektar. Nëse neve do të bje rreshje 10-15 litra në sekond për hektar, pastaj nuk është problemi të hidrovorët, për është problemi natyrës, se kemi parashikuar që dhe kishim ka që rreshje në... Po, nga eksperiencia juaj, për shumull, rreshjet që kanë në Shqipëri kanë qënë më të mëdha se sa këto të sotme, apo jo? Po, po, të vitet e fundit pa tjetër, shumë më mëdha nga vetës. Për ndryshimet klimatike kanë bërë punë e tyre tani. Pra ndaj që edhe të ashti, ne emi përfshirë në Fier dhe me një investim të bankës të trore që do bëjmë rehabilitimin e dy hidrovoreve në vindë pregatare në medjë lumeve Sema dhe Vjost, dhe është parashikuar që hidromodulet nga 5 dhe 8 litra në sekund për efektin e ndryshimeve klimatike që po ndodhë sot.